Një varë masiv është identifikuar në zonën e polonisë Lindore, ku mendohet se është hiri i 8.000 personave të djegur në kampet e përgjendrimit. Duhet thënë se kjo varë është zbuluar shumë pram kampit naziste të përgjendrimit në zonën e Soldaudit, një qytet I math duhet të ndërkohë që Instituti Komptar i Kujtesës ka pëhuar se në varë janë gjetur 17.5 ton hi një që dyshohet të janë të personave të humbur që rezultojnë pa të humbur në registrin komptar gjatë luftës dhe gjatë pushtimi. Duhet të nëse trupat mund të jenë djegur nga operacionet e ndryshme për të fshehur gjumet e vrasive dhe shfarosive makabre që kanë bërë në teritorin e Polonis, nërko që aty janë vrarë hebrejnë, kundërshtar politik, elita intelektuale e qytetit të soldaut. Në fakt, ajo që bie në syrë se kampi përqëndrimit është ndërtuar në vitin 39, dhe ashtu si qdo kamp tjetër përqëndrimi u ndërtuar për internimin dhe për shfarosjen e hebrejnë dhe ndërko që mendohet se janë rreth 30.000 persona që kanë humbur jetën në këtë zonë, pra në këtë kamp famë keqë, duhet thënë. ndërko që nga ekspeditat e ndryshme që janë bërë në zonat lindore të Polonisë, janë gjetur gjurën veshtje shkopsash dhe sendesh të tjera që mendohet se janë të 8.000 personave që rezultojnë të humbur në registrin komptar pra në Poloni dhe jo vetëm nga pushtimi nazist.